Një aksident të shënuar mëngjesin e kësaj të premteje në zonën e Brylit në Tiranë, dy automjete janë përplasur ndërsa kanë mbetur të plagosur le dy shoferët, të cilët pasi kanë marrë mjekim në spital janë larguar. Ndërkohë makinat kanë pasur dëmtime të mëdha. Madje njëra prej tyre ka dalë nga rruga duke u përplasur me një pemë dhe me kangjëllat anësore. Shkaku i aksidentit mësohet të ketë qenë mosrespektimi semaforit.